Kuj bashkja, kuj kam zës, raki psuli të bojt për bugjet në 2025-ës. Aksion! Adi, ce-a făcut ăla? Dibi Te de bai de gira. Ba. Te gira de bai de fix. Te de bai bai de gira. Se voi buni. Te gori de gira. Mund të shikoj dhe video në hedhur me titra në Shqip, në Facebook edhe këshu aty mund të me në vesh që ka thënë për shëvut se gjithës e si. Falim dhe që këne ardhë që të gjithë.